Trast, në këtë rast, do mi me pos parasysh që vari, për shumicën prej neve, në parim kemi qenë skeptik se do të humë shumë ku në lojën e futbolit. E vërteta është ndryshe në bazë të matjeve që pëndodhin, faktikisht. Vari, për mëna 9 minutave të një ndeshjeve, e humë maksimumi 2 minuta. Maksimumi 2 minuta, vetëm nëse kemi ndër një rast te për të paqartë. Ko shpesh aso situata të paqartë, si dëmas në Angli. Që matët me atë farë... Me disa do të më thonë fatë lume. Bile stash të zonin e ri në Anglija në të implementu edhe një vi ende ma precize, ma... Mat hol. Për me frish futbolin krejt. Vori reagon vetëm në 4 fusha. Kjo është një onin dhe rato cilat, si kur të kishtë të begabu gjyshtari, vari e thirë edhe i sugjeron të shkon të shikon monitorin rastin konkret rastin. Fusha tjera jënë. Në gol, në identifikim të lojtarve dhe në kartonin e kuq. Dhe të tëtë penaltia, goli, identifikim të lojtarve, kartonin e kuq. Nuk reagon në fusha tjera, as për kantor të verdh, as për kartonin e dytë të verdh. Po, gjatë 90 minutave... Ajo, Fadum, se për ndërprej, ajo që për shemëll, po këqyret aksioni shumë herët. Këqyret shumë herët, ka ajo farë aksioni ku ka njësë, ka qenë gabimi diko para nështë ta 1 minuti, ka vazhdu aksioni, ka hi gola, pe këthejnë atash. Edhe po fest ta mas të grishet. Na pa arrojmë që kur kemi pas rast të kontestu se në futbol, ka 5 minuta a jënë shty me referin, ajo vanu ma shumë do me thonë. Ma shumë ka marrë ko. Ajo ka marrë ko ma shumë. Jo në bost motive na i kemi situatën e qarë. Gjatë 90 minutave, goditje dënimi edhe prekje me dorë humbin 7-8 minuta. Dhe të tëtë vari i hup maksimumin 2 minuta, që në shumicin e rasteve hup 1 minut e gjysë. Nëse ka intervenim, që mundet me ndohë gjatë 90 minuta fësë ka intervenim fare, a pa faulla loja nuk kryet. Kom qenë, do me thonë, skeptik të puna e varit se emisionet të sportit kam i ora puna, se e shoj ma konë së konë. Mirë po, mu po më pëlqenë që i prapë edhe varin për komentojnë. Ende ka debat. Apo këtonë, ende ka debat. Unë komenu që i kam u shduk debati me varë, por nuk është duk. Êshtë e mirë që për para e ndonë gola edhe nuk është pranu, ka qenë gjusë metre gol e Anglisë ose se dikujtë edhe nuk është pranu, dhe mani investimet e një klubi kanë shku për një gabim të referit. Qyshtë prej ati rasti është diskutu për implementimin e varë. Kanë shku hoqë, ta se nuk mund shkojnë investimet bashko. Në atë rast në para prakish, para se me varë varë, në e kemi posë goal line teknologi, e cila është një periur pak ma hershme, dhe definon sidomos kalimin e visë kundurë për kemi bojnë në varë. Pa varë nuk ishë vrejtë. Në Italias me varë nuk ishë këshyra. Në futbol, do me thonë, me implementimin e varit, është fut një lloj demokracie në lojën e futbolit. Sepse pushtet absolut ka pas referi kryesor, po edhe përgjegjësinë absolute ka pas referi kryesor. Mirë po tash. Tash me varin o bo si formë parlamenti. Do me thonë, mirët vendim prej një grupit njerëzve, nuk mirët vendim prej një njerit. Edhe ja kanë hek ati përgjegjësinë, që mësë me konaj, po ja kanë hek edhe pushtetin që mësë me konaj... Varit tash në Evropian është në Zvicër, apo? Që mësë me konaj i gjithë pushtetshmi aty edhe me vendos. Mirë, po është një grupi njerëzve që vendos, edhe është një grupi njerëzve që e ndonë përgjëtsin. Për këtë punë është varit mirë. Nëse mundëm vetëm e të plëcu këto, realisht, pavarësisht dhomës të varit, asistentave, edhe tash gjyqtari kryesor merë vendimin në mënyrë decisive. Dojmë për pas parasysh, vari nuk merë vendime asë njëherë. Vari sugjeron. Nëse shë një pamje të qartë dhe gjyqtari kryesor e ka gabu, e ka huqë totalisht, dhe ajo është që duhet të sankcionohet, duhet të ndalet, atëherë vari sugjeron për rishikim gjyqtarit në monitor. Nuk merë vendim asë njëherë.